Atë që the? Po thua, nuk i shërben dot? Po do dolësh nga tani. Jo, dashur, nuk shërbeni dot, ëh. Nuk Jo, shërbej, se nuk bëj ka- Albana Koçiu, e shikon çfarë thon policia, është private. Po në private thot, hajde Gazmir, hajde valla bashkia, si e bashkia. Policia bashkiake. Për Zoom, po. Njësoj krejt paguash dhe ja shu. Paguar s'kam pi asgjë, s'ka dhënë asgjë policia bashkiake. Po pra, po pra, e kupton tash? Policia e shtetit, policia e shtetit nuk kemi fuqi Nuk bëj thot. kafe, unë o Genol, një Jo, sekond. po, po çfarë po ti? Unë nuk bëj Arrestohet kafe, valla, një merr sekond. deponoj. Një sekond, është për privat aty, po të bëre Merr deponoj në komisariat, merr në komisariat. Rregull. Stop, unë e bëra me Instagram Po time. mirë, mirë, se s'ka frikë po. E si është vepër penale valla? Është vepër civile më valla, administratës publike. Është ka shkel ligjin e shëndetit publik valla. Ky sa e din ligjin e shëndetit publik? Unë kam punuar në ISHP. 8 vjet në ISHP valla. 8 vjet në ISHP. Jam inspektor i ISHP-s. Kam si inspektor këtu. Të shkuar e njerëz. Po pra, e për babën. Mu do pi edhe kafe të babës unë, se ka vdek baba këtu. Baba, prandaj e përzum babën, paqësorin. Major NATO, major NATO. E përzum paqësorin që këtu. Mos hajde, mos pish kafe. Mos pi kafe paqësorie. 53 vjet. Po pra, rregullohet tash këtë punë. Rregullohet. Unë pare kam sa dush. S'është keq për pare. Kam edhe euro biles, kam edhe euro. Është lidhje ka Po pra, pare kam sa dush. Me telefon, e kupton. Jo pra, jo duhet shërbej. E smur mendore duhet shërbej. Ka thyer ligjin e shëndetit publik, ligjin e shëndetit mendor. Albana Koçiu, ti ke qenë edhe ministre e shëndetësisë. Merr vesh apo s'merr vesh? Qetëso një o Genol. Peace out. Te Edi Rama do shkoj te Donald Trumpi, te sekretari Rubio, edhe FBI-a. FBI-n keni nga mrapa. FBI edhe Spaku. E paditja shkon te Spaku. Spak merr masa. Merr masa, ja ku i ke. Me numrin 1270. O Genol. 37 263. S'ka jo. O Genol. Paditje Spak. Kryetari i ri i Spakut, që sapo u vure, Klodian Bravo, merr masa. Shkrije komplet këtë. Ndryshon menaxhimin këtu. Ndryshon menaxhimin këtu. Një sekond. A do më gjosh një sekond? Ja, e shef kapit. Kap, futi Do këtë. ta çoj një ambulancë, një do Futi, ta çoj aty. futi, futi. Lema një sekond, më thotë ai më. Po për çfarë? Për shkelje. Lema se.